Protesta studentore ka marrë një hovë të rikëtët e inte në ditën e dytë të marshimit nga fakultetet respektive drejt Ministrisë së Arsimit në Tiranë. E India shënon ditën e dytë për studentët në kryeqytet, e po ashtu dhe për ata në Elbasan, ndërkohë që studentët e Korçës janë bashkuar për herë të parë sot në bojkotimin e mësimit. Studentët i kanë vendosur një ultimatum qeverisë, që t'i japë një përgjigje deri në orën 4 pasdite. Në të kundërt, protesta do të përshkallëzohet në demonstrata. Protesta e studentëve për tarifat e larta të shkollimit dhe tarifat e krediteve për provimet e mbartura ka sjellë një përplasje live në studion e Wake Up këtë mëngjes me studentëve dhe këshilltarit në Ministrinë e Arsimit. Redi Shtino, këshilltari në Ministrinë e Arsimit, ka thënë se shkaktar në masë të këtij vendimi janë vetë studentët, që me provimet e tyre të mbartura kanë krijuar kosto shtesë për universitetet, duke paraqitur në një provim më shumë herë sa kanë krijuar një situatë të papranueshme për institucionet e arsimit të lartë, të cilat më vonë vendosën që të mos e tolerojnë fenomenin. Kryetari i LSI-s, Monika Kryemadhe dhe ish kryeministe Berisha kanë dalë në mbështetje të studentëve që protestojnë për uljen e tarifave dhe heqjen e pagesës së provimeve të mbartura. Në një postim në Facebook, Kryemadhe shkruan se studentët meritojnë të jetojnë në një Shqipëri të lumtur. Edhe ish kryeministe Sali Berisha reagoi duke bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të bashkohen me protestën. Edhe pse Shqipëria nuk ka shkollat dhe universitetet më të mira të Europës në raport me moshatarët e tyre europian, arsimi u kushton më shtrenjtë studentëve shqiptar. Të dhënat krahasuese nga anketat e buxhetit të familjeve të vendeve të rajonit dhe Eurostat tregojnë se familjet shqiptare kanë peshën më të lartë të shpenzimeve për arsim nga vendet e rajonit dhe ato të Bashkimit Evropian. Të dhënat e fundit të Instat për matjen e nivelit të jetesës treguan se pesha e shpenzimeve për arsim ishte 3.9% e totalit të shpenzimeve të familjeve shqiptare, një peshë gati 4 herë më e lartë se ajo e familjeve europiane. Presidenti Ilir Meta e ka nisur ditën e sotme me një nga ikonat e futbollit shqiptar. Në rrjetet sociale ai shkruan se kapiteni legjendar i Kombëtarës Kuqezi Lori Cana është padyshim një nga personalitetet e spikatura të futbollit tonë dhe një ambasador i shkëlqyer i vlerave më të mira njerëzore e sportive të shqiptarëve në botë. Ai po kështu i ka uruar suksese në angazhimin e ri me fondacionin e tij në shërbim të fëmijëve e sportit. Për të rijat më të fundit dhe zhvillimet më të zjeruara, klikoni në www.tiranatoday.com ose shkarkoni në App Store dhe Play Store Tirana Today.